Si pas një parashikimi të ri ekonomik, fundi varfërisa ekstreme mund të arjet më në fund në vitin 2050, në nga rritë ekonomike në vendet me të ardhurat të ulta, si pas një parashikimi të ri ekonomik. Qendra për zhvillim global të SGD, në raportin e saj më të fundit, bënd të qartë se me gjithë se pandemia COVID-19 filloj të ndryshoj progresin në shduke në varfërisa ekstreme, duke bërë që të shfaqen sfida shtes, Dëmi mund të ketë një ndikim shumë të kufizuar në trajektorin e përgjithshëm të rritjes ekonomike. Në këtë raport thuhet ndër të tjera se bota do të duket shumë ndryshe në vitin 2050 dhe ndryshimi i klimës është një shqetësim i madh për të ardhmen, por rritja e vazhdueshme ekonomike nuk duhet të lërë pothuajse askënd në varfërinë më ekstreme në të cilën ndodhej shumica dërmuese e njerëzimit për pjesën më të madhe të historisë. Si pas parashikimeve, pabarazia ka të njartë të mbetet dhe, dhe varfëria do të egzistojende, por rritja më e lartë duhet të nënkuptoj që shumica njerëzve të kënë punësim dhe në të ardhurat të qëndrueshme në vend që të mbështete në punën e pasigur të informale. Deri në vitin 2050, as një vend nuk do të klasifikohet si me të ardhurat të ulta, aktualisht si përcaktuar nëse të ardhurat për frujmë janë 1.085 dolar ose më pak. Varfëria ekstreme kur njerëzit jetojnë me më pak se 2.15 dollarë në ditë do të binte në 2.2% globalisht deri në vitin 2050, nga rreth 8% në 2022-n. Në Afrikë ku është më e larta do të binte nga 29 në 7%. Më shumë se 2/3 e botës mund të jetojnë me më shumë se 10 dollarë në ditë deri në vitin 2050. Autorët parashikuan rritje shumë të ngadalt në vendet me të ardhurat të larta gjatë dy dekadave të ardhshme, me përdhimin e brendshëm bruto të frym që do të rritet vetëm rreth 20% nga viti 2019, ndërsa pritet të dyfishohet në vendet me të ardhurat të ulta dhe të mesme.